Jeta kërë raporti 14 për 100 raportet e fundit. Albania football win brings team diplomatic passports. Fitoria në futbol e Shqipëris i sjell për skuadrën pasaporta diplomatike. Albania says it will reward its national footballers with diplomatic passports for having beaten Romania 1-0 at the Euro 2016 tournament. Shqipëria thot se do i jap si shpërblim futbolistëve të kombëtare së saj pasaporta diplomatike për faktin që e mundën Rumanin 1-0 në turneun e Euro 2016. Në ledzim 0-ja në futbol dhe jetë nil, përshkot në ile nil në shqiptim. Fjallë për fjallë, pra for having beaten, sepse kanë mundur, për vetë faktin që kanë mundur Rumanin. The country has never played before in a major football competition, but it is not yet clear whether Albania will qualify for the next round in France. Vendi nuk ka luajtur kur më parë në një kompeticion madhor futbolistik, por nuk është e qartë akoma nëse Shqipëria do të kualifikohet për roundin tjetër në Francë. The team will get 1 million euros, £770,000, or so $1.1 million, in extra funding, as well as the new passports, the government said. Squadra do të marrë 1 milion euro në fonde shtesë, ashtu si edhe pasaportet në përveç, më falni, as well as përveç, është zyrtare në rase konkret, përveç pasaportave të reja, tha qeveria. Albania lost their two other matches, the other two matches, më falni, coming third in the Euro 2016 group. Shqipëria humbi në dy ndeshjet e tjera të saj, duke dal e treta, pa, duke u renditur e treta, coming third, në grupin e saj të Euro 2016. Albanian Prime Minister Edi Rama captured the nation's excitement on Sunday by tweeting goal when Armando Sadiku headed the winning goal against Romania in the first half. Kryeministri Shqiptar Edi Rama kapi emocionin e kombit të dielën duke shkruar në Twitter gol, kur Armando Sadiku shënoi me kokë heading, vjen shënoi me kokë golin fitus ndaj Rumanis, kundër Rumanis në pjesën e parë, in the first half. The award of diplomatic passports is mainly symbolic, as many of the Albanian players are already with clubs elsewhere in Europe and Albanians enjoy visa-free travel to the EU. Çmimi, trofeu i pasaportave ose shpërblimi, le të themi, i pasaportave diplomatike është kryesisht simbolik, pasi, as, shumë nga lojtarët shqiptar janë që tani në për klubet e tjera kudo gjetë në Evropë. Dhe shqiptarët gëzojnë udhëtim pa viza në Bashkimin Evropian. They will not enjoy diplomatic immunity, as that is reserved for official diplomats, but they will benefit from easier international travel. Ata nuk do të gëzojnë imunitet diplomatik, pasi, as, kjo është rezervuar për diplomatët zyrtar, por ata do të përfitojnë nga udhëtime më të lehta ndërkombëtare. The win sparked a big celebration in the streets of Albania's capital, Tirana, and in Pristina, capital of neighboring Kosovo, where most of the population are ethnic Albanian. Fitoria nxiti festime të mëdha në ose solli spaktën në rrugët e kryeqytetit të Shqipërisë, Tiranë, dhe në Prishtinë, kryeqyteti i vendit fqinj, neighboring Kosovo. Kosovë, ku pjesa më e madhe e popullsisë janë shqiptar etnik. Fans waved Albanian flags,